lartë të tyne. Po është diçka që e mbrojt. Mirë po, dhe mediat kanë qenë kogjat pas skrupullta, sidomos portalet e ndryshme të cilat me një... Janë zorën fotografit e martesës, çfarë relevancë që... I kresht, ose e bëjt një titull me një clickbait, ato me kliku thjesht, vetëm sa me bëj klikime, është jashtëzakonisht juridike për arsye se dikush e ka humb vajzën, fëmija kanë humb nanën, thjesht dikush e ka humb motrën, është shumë e rënda me thonë me qit gjana, me recitu poezije, gjërat e tila. Pra. Po, dhe këto te poezija, ju si sociolog mund të ndihmoni në këtë çështje. Një prej shpërndarjeve të cilën e pash, e cila mu duk e parë syshme në asnjë logjik, ishte një poezie shkruar në vetën e parë sikur ta shkruante vetë Liridona dhe e cila ishte lexuar me AI, pra inteligjenca artificiale e ka lexuar shkrimin dhe është vendosur fotografia e Liridonës dhe duket sikur ajo po e lexon pas vdekjes një poezi të tillë. Para mendoje se fëmia e saj më ndëgjuat poezisë sot. Çfarë ndodh me ata fëmijë? Çfarë traume psojnë, domethënë për një nënë të cilën e kanë dëvrarë? Edhe ndëgjojmë poezinë e saj, të cilën dikush, për mi plotësu apetitet e vetat, klikimeve, i then të gjitha normat etike edhe moralit shoqërisë, edhe e bën një gjë të tillë. Unë sinqerisht nuk e di a ka vend për kallëzim penal në këtë rast. Ndoshta edhe çdosht me pas edhe kallëzim penal për arsye se lund me ndjenja të shumë personave. Dhe kjo nuk është reagimi i vetëm. Po, sërë po mendojmë ne që është diçka që kjo është shumë e keqe, e zezë. Po shpërfaqen edhe shumë probleme tjera, apo jo? Po në diçka edhe ma rënd. Prandaj, u mendoj që këtu kemë nevoj me punu me këtë populatër, me vitisu këtë populatër, që do mos gjinin mashkullore. Ma shumë kemë nevoj me